Rilindjet të Hungarisë se vlerësoi revolucionin hungarez të vitit 1956, ambasadori i këtij vendi në Prishtinë, Laszlo Markus. Në përkujtim të 60 vjetorit të luftës hungareze për liri, Markus tha se po shënohet për vjetori luftës çlirintare dhe revolucionare kundër njërit prej regjimeve më mizore në historinë hungareze. Pas luftës së dytë botërore, ne humbëm lirin tonë për herë të dytë brenda disa vitesh dhe okupimi ushtarak solli ndryshime të konsiderueshme nga aspekti politik. Partia Komuniste Hungareze, që quhej Partia Punës Hungareze, futi diktaturën në stilin stalinist në vitin 1948. Populli hungarez u mashtrua duke u shtypur në emër të barazisë, deklaroi krye parlamentari Kadri Veseli. Populli hungarez ishte ndër të parët që e kuptoi këtë mashtrim. Dhe andaj ishte ndër të parët ndoshta që Hungarit protestonte, të kundërshtonte dhe të kërkonte rikthimin e lirisë së tij. Ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës Haki Demolli tha se një histori të tillë për çlirim e pati edhe populli i Kosovës në të kaluarën. Nga viti 1953 deri në vitin 1966, Qeveria Jugoslave, me iniciativën e Ministrit Federativ të Punës të Brendshme, Sërbit famkeq Aleksandr Ankovicit, dërmori operacionin e madhë të spastrimit etnik të shqiptarve me qëllim të dëbimit dhe shprëngulljes së tyre për në Turqi. Në konferencën për shënimin e përvjetorit të çlirimit të Hungarisë ishin të pranishëm shumë përfaqësues shtetëror dhe institucional.